Institucionet e sigurisë në Shqipëri kanë mbivendosje dhe janë të fragmentuara, andaj duhet miratuar sa më parë dokumenti I ri I strategjisë kombëtare. Mbi këto argumente prezantoi draftin zv-ministri Jashtëm Sokol Dervishaj para anëtarëve të Komisionit të Sigurisë. Ku opozita mungoi, Dervishaj propozoi ngritjen e një strukture të re me qëllim analizën e informacioneve që vijnë nga institucionet e ndryshme, duke nënvizuar se ky organizëm I ri nuk do të synoj kompetencat e institucioneve të tjera. Institucionet tona në raport me kontekstin apo konceptin e gjerë sigurisë ende funksionojnë të fragmentuara, pra nuk ka një koezion dhe një qasje proaktive të raportit dhe të reagimit institucioneve tona ndaj kontekstit dhe konceptit sigurisë, por qasja ka qenë më shumë reaktive apo reaguese, pra post factum. Në përmjet këti dokumenti ne përpiqemi cilëm një qasje të rrenë raport me sigurinë për t'i dhënë për parësi efekteve proaktive. Në munges të opozitës, deputeti Luan Rama kërkoj që të djasëve t'i dërgoj drafti me shkrim. Pavarësisht faktit që opozita në mënyrë absurde bojkoton seancat të tila të rëndësishme, që nuk kanë bëjnë me interesa partijake apo me qëndrime për çështje të caktuara, unë do t'i kërkoj zëvendës-ministrit jashtëm që t'i drejtohet zyrtarisht me një kërkes me shkrim duke I dërguar dhe draftin opozitës dhe të kërkojnë qëndrimin e tyre. Veç kësaj, socialistit Auland Balla këmbulli se. Mendoj, Sokol, që duhet I kushtohet një rëndësie veçantë dimensionit të etikës së komunikimit lidhur me çështjet e sigurisë kombëtare. Jo vetëm në nivelin qeveritar, jo në nivelin e deputetëve, por në çdo nivel, madje edhe ato të mediave, kur bëhet fjalë për çështjet e sigurisë kombëtare, komunikimi duhet të jetë I rregulluar sipas ligjeve. Dokumenti I ri I strategjisë kombëtare duhet të miratohet brenda këtij sesioni, pasi do të prezantohet në samitin e NATO-s që pritet të mbahet në shtator.